ka nisur faza e parë e olimpiadave kombëtare, faza e cila zhvillohet brenda gjimnazeve të vendit. Në këtë kuadër, nëndrejtori i gjimnazit Muarem Çollaku, Bardhi Lyka, u shpreh se në të gjitha shkollat e mesme ka filluar olimpiada kombëtare për lëndë të ndryshme të programit mësimor. Ai tha gjithashtu se kjo olimpiadë është kthyer tashmë në një traditë për gjimnazet. Filloi ditën e hënë me lëndën e matematikës, ku mësuesët paraprakisht kishin përgatitur nxënësit që do merrnin pjesë në këtë olimpiadë, se jo të gjithë kanë prirje për matematikën, kanë dorëzuar emrat e tyre, është përgatitur testi nga anatomi, është miratuar nga zyra vendore e arsimit dhe u realizua, themi, mirë sepse faza e parë bëhet në kuadrin e instruksionit arsimor që është për shkollën, pra për gjimnazin. Ditën e dytë ishte fizika, sot është lënda e kimisë dhe kështu do vazhdojmë me radhë dhe biologjia, gjuhëtuaja, informatika, letërsia, përgatit të gjitha lëndët. Ju më mësojnë nxënësit, bëhen pjesë e këtyre olimpiadave, nuk është atë që do fitojnë, por kanë rëndësi të hysh në garë, pra për të thyer edhe të drojtje që mund të ketë nesër pas nesër në pjesëmarrjen e tyre nëpër provime, olimpiada, konkurse etj. Faza e parë bëhet brenda institucionit, që do të thotë brenda shkollës. Faza e dytë bëhet në rang rrethi. Pra, fituesët e gjimnazeve grumbullohen në shkollë që përcakton zyra vendore arsimit dhe aty dalin fitues. Faza e tretë, e cila është në rang kombëtar e këtyre olimpiadave, zhvillohet fillon pra në datën 10 shkurt dhe përfundon në datën 30 mars. Olimpiada zhvillohet në tri faza. Kujtojmë se në fazën e tretë shpallen fituesit në rang kombi.